Premtimi i bërë gjatë samitit të NATO-s për t'i dhënë antarësimin eventual Ukrainës ka irrituar Kremlinin, i cili është shprehur i gatshëm për të marrë masa që një gjë e tillë të mos ndodhë. Ish presidenti rus Dmitri Medvedev denoncoi premtimin e samitit të NATO-s dhe tha se Rusia nuk do të lejojë diçka të tillë, teksa kërcënoi se do të shfaros komplet Ukrainën ose NATO-n. Kërcënim ky që nënkupton një sulm bërthamor. Në një postim në rrjetet sociale, Medvedev citoi në anglisht një pjesë nga deklarata e NATO-s në samitin e saj në Washington këtë javë dhe më pas në rusisht tregoi planet e tij. Ne do të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën në rrugën e saj të pakthyeshme drejt integrimit të plotë euroatlantik duke përfshirë antarësimin në NATO. Përfundimi është i qartë, ne duhet bëjmë gjithçka që rruga e pakthyeshme e Ukrainës drejt NATO-s të përfundojë ose me zhdukjen e Ukrainës ose me zhdukjen e NATO-s, ose edhe më mirë me zhdukjen e të dyjave, thaj Medvedev, i cili gjatë presidencës së tij 2008-2012 u konsiderua si një modernizues pro-perëndimor, e ka rikrijuar veten që nga fillimi i luftës në Ukrainë. Në veçantë ai ka paralajmëruar vazhdimisht SBA-t dhe aleatët e saj se armatimi i tyre i Kievit mund të çojë në një apokalips bërthamor. Çdo vendim për përdorimin e armëve bërthamore ruse do t'i përkiste presidentit Vladimir Putin. Por diplomatët thonë se pikpamjet e Medvedev, i cili është nënkryetari i Këshillit të Sigurimit të Rusisë, i japin një tregues të menduarit në krye të Kremlinit, i cili e ka cilësuar luftën si një luftë ekzistenciale me Perëndimin. Gjithashtu zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov foli për gazetarët në lidhje me mbështetjen që NATO i ka premtuar Ukrainës gjatë samitit në Washington. Ai deklaroi se vendosmëria e Perëndimit për të armatosur Ukrainën tregon se paqja nuk është në mendjen e tyre. Kundërshtarët e Rusisë në Europë dhe Amerikë nuk e mbështetin dialogun ose paqen. Këmbgulja e aleancës së Ukrainës është në rrugën e pakthyeshme të antarësimit në NATO. Ishte e qartë se liderët perëndimor po kërkonin humbjen strategjike të Rusisë, thaj. Edhe Peskov deklaroi se Rusia do të përgjigjet me masat koordinuara për ta mbajtur NATO-n në kontroll, por duke mos dhënë detaje se çfarë mund të jenë ato.